Me fjalimin tuaj, realisht ju konfirmut atë që e thash në fillim, që jo në stilin e ju, e mënyrën qeverisës, ju fsheheni pas parimeve, e sileni e veproni si pas rëthona. Sepse sot këtu u befasova se so mirë, e so ëmbël, keni fillu me arsyetu propozimin evropian, planin franco-german, kërkush, dini mi thonë sakt, as një herë këti, termi apo këti dokumenti që realisht dhe esencialisht shumë fluid, por te fillove si shtuat me i qit mjolt këti loqit hidhur dhe për mu është një transformim këgja i madhë. Pytja themelor është pse nuk besil në kuvend, pse po je para deputetve, përfaqësuesve, qytetarëve të Kosovës me fotin e cilve je duke negocu, pse nuk po ja sjell krejt dokumentin. Dhe qoftë me dyrt mbyllura, qoftë me dyrt hapura. Por vërtet ta kesh një iniciativë, pse po mshefësh prap mas opozitës? Çka ka lidhja e thirr opozita, nëse interesi i Kosovës është i përbashkët? Pse po friksuash? A, të ka friksu Lajçoku, a Eskobori, a ne kush tjetër të ka thonë mos gabo me bo këtë punë? Po ata s'jon ma transishëm se zotë qytetarët e tu, që ta kanë dhonë votën. Pra, ti nuk po të regonë se çfarë do të bëhet, por e ki pranuar një dokument, para prakisht. Pra, je i pa qartë në rrugë që do djeki për para, por e ki pranuar dokumentin e parim. Si mund të pranuash një dokument që së është marveshje finale, e që se ka njojnë e të? Dhe me qenë se ke devijuar kaq rënd nga ky proces dialogus, unë pajtojmë që du të thrasim urgentisht seancë të jashtë zakonshme. Dhe po e thrasim. Juftoj gjithë liderve politik, me qenë se kryeministri heziton tani të thrasë një seancë.